është vërtet situata që duhet vlerësuar seriozisht për mendimin tim, për arsye sepse ne po shikojmë tani që kemi raste edhe në shpendet e familjarëve dhe kjo është komplet e natyrshme, sepse nuk mund të ndodhi infektimi i kompleksit, i një kompleksi pularie në të cilën zbatohen masat e biosigurisë në mënyrë strikte, pa ndodhur raste në teren, në rastet e familjarëve. Kështu që rastet e fundit që juve përmendët në Divjak janë, domethënë, janë plotësisht të pranueshme nga pikpamja epidemiologjike e infeksionit të këtij virusi. Ajo që mua më shqetëson akoma më tepër është që ne duhet të kemi një pasqyrë komplete të vendit. Unë mendoj se Ministria e Bujqësisë është mirë që me një herë që të nxjerrë një fond me një vendim të posaçëm, një fond emergjente për Institutin e Kërkimeve, më falni, për ISUF-in, Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, dhe të fillojnë në mënyrë frontale në të gjitha vendin kërkimet për prezencën ose jo të këtij infeksioni. Nuk mjaftojnë, për mendimin tim, nuk mjaftojnë vetëm fjalët apo deklaratat e hembasershme. Koha është tani për të vepruar me qëllim që të njohur situatën epidemiologjike dhe të parandalojmë dëmtimet e mëtejshme. Rasti i liqenit të Prespës është akoma më tepër shqetësues. Pse e them këtë? E them sepse në liqenin e Prespës, me sa informacion kam unë nga media greke dhe nga të dhënat e Greqisë, kemi të bëjmë me H5N1-in, që është akoma më i rrezikshëm se sa H5N8-a. Prandaj unë i them Ministrisë së Bujqësisë, të gjitha specialistët që janë atje, drejtorisë së shërbimit veterinar, që me njëherë të fillojnë atë që përmenda pak më përpara. Kjo është për mua, duke njohur situatën epidemiologjike të këtij virusi, mënyrën e përhapjes të shpejtë të tij, rrezikun që ai paraqet, unë i rekomandoj që të fillojnë me njëherë këtë punë për të njohur situatën dhe për të marrë masat. Krahas kësaj, është më se domosdoshme të zbatojmë rregullat e luftimit të këtij infeksioni në zonën e Durrësit, atje ku ka rënë fillimisht infeksioni. Brenda një rreze prej 3 kilometrash është e domosdoshme që të filloj eliminimi i të gjitha krerve që janë në këtë zonë, qofshin familjarë, qofshin komplekse, dhe pasandaj në një distancë tjetër nga qendra prej 10 kilometrash është ajo që quhet zona e survejancës, e cila duhet të jetë nën kontroll.